Corleone, qyteza që mban mbi supe peshën e rënd të mafjas, duket se ka vendosur që të shkëputet një herë mirë nga e kaluara e përgjakshme. E lindur aty bashkë me Salvatore Rinën, bosin më mizor dhe më gjekatar të Koza Nostrës. Rina, i dënuar me 26 burgime të përjetshme, i akuzuar dhe dyshuar për mbi 150 vrasje, mes tyre dhe të Giovanni Falcones dhe Paolo Borsellinos, vdiq në burgun e Parmës mëngjesin e 17 tetorit. Trupi i tij u varros në varrezat e vendlindjes, në krah të miqve të tij mafioz, Luciano Ligio e Bernardo Provenzano, por dhe të disa viktimave të tij, pak metra katror që mbartin historinë e errët të Italisë së shekullit të 20. Ironia solli që veç familjarëve, Rina të shoqërohej për në banesën e fundit nga personat që ndoqën gjithë jetën, forcat e policisë. Askush nuk u lejua, e një kordon policie prej ditësh kishte rrethuar të gjithë perimetrin e varrezave. Por Corleone duket se tashmë merr frymë më lirshëm. Me vdekjen e Ukurtos, më të rinjt duan të heqin edhe njollën që kanë mbartur prej vitesh se Corleone është sinonim i mafias. Dobbiamo credere nelle nuove generazioni e... Duhet të besojmë në gjeneratat e reja, duke nisur nga unë. S'kam lidhje me mafian. Me të vërtet jemi nga Corleone, por nuk jemi të gjithë mafioz. Edhe duke udhëtuar në përbot, shumë njerëz na identifikojnë me mafian. Mafia ka qenë, ka lindur këtu. Kjo është e vërtet. Por duke ecur përpara e përsëris që brezat mund të përmirësohen. Corleone non è solo mafia. Corleone nuk është vetëm mafia. Ka dhe shumë njerëz të mirë dhe të ndershëm si prindrit e mi apo prindrit e tij. Jo gjithmonë kur themi Corleone duhet na vinë në mendje mafia. Tashmë është krijuar stereotipi. Të gjithë mendojnë Corleonen dhe mafian, por nuk është kështu. Ndërsa më të moshuarit, të cilët ndoshta e kanë njohur bosin famkeq, refuzojnë të flasin për të. Non posso rispondere. No, me giustamente. Në banesën ku jeton Ninetta Bagarella, gruaja e Totorinës, askush nuk përgjigjet. Omerta ka përfshirë edhe fshinjët e saj. Salve, sono un giornalista albanese. Rina lindi në këtë banesë, e urrit në këtë rrugica. Prej këtu e nisi rrugtimin e përgjakshëm për të marrë në kontroll në fillim Corleonen e më pas gjithë Koza Nostrën. Ai eliminoi të gjithë kundërshtarët e tij brenda mafias e më pas hakmarrja e tij u shtridhe me prokurorët, gjyqtarët apo edhe efektivet e thjeshtë të policisë, të cilët kishin arritur të cënonin sadopak pushtetin e tij. Por dyja ngjarjet që do mbeten gjatë në memorien e njerëzve. Masakra e Kapacit, ku hodh në erë me mbi 500 kg eksploziv makina e Giovanni Falcones. Attentato a Palermo contro Giovanni Falcone. La mafia lo ha ucciso. Spaventoso attentato nel quale ha perso la vita il giudice Giovanni. È stato assassinato il giudice Giovanni Falcone. Sot në atë vend qëndrojnë të ngritura dy memoriale, ndërsa në vendin nga ku dyshohet se shtypur butoni për shpërthimin, qëndron një mbishkrim, jo mafias. E come si temeva e come la mafia aveva già sentenziato, obiettivo di un nuovo attentato è stato il giudice Paolo Borsellino. La notizia arriva poco dopo le 17. Un attentato dinamitardo a Palermo. Në qendër të Palermos, në via D'Amelio, po me anë të eksplozivit, vritet Paolo Borsellino, miku më i ngushtë i Falcones dhe bashkëpunëtori i tij. Një pemë ngritur në vendin e shpërthimit është simbolike e vazhdimësisë së asaj që ai la në mes. Por avdes mafia bashkë me Salvatore Rinën. Non ci possiamo prendere in giro. La mafia non è morta sicuramente. Le të mos thallemi. Mafia natyrisht që nuk ka vdekur. Vdiq një periudhë shumë e dhunshme e mafias gjykatare të Corleonesve, e cila në fakt që prej kohësh duke parë edhe aksionet e policisë dhe proceset gjyqësore, në pjesën më të madhe është goditur. Pjesa më e madhe të kërkuarve janë në burg dhe është shumë e dobësuar. Mafia ka kuptuar se strategjia e dhunës e Totorinës nuk solli për ta rezultate dhe fryte të mira. Tashmë nuk shfaqet shumë në publik, por ekziston. Duhet të vazhdohet goditet e të kryen hetime në të gjitha fushat, për të përfituar nga ky dobësim i momentit dhe të parandalohet që të marrë veten e të bëhet sërish të fuqishme. Cosa Nostra c'è ancora. Cosa Nostra ekziston akoma. Përpiqet të organizohet vertikalisht me një kupol, por nuk ja arrin. Nuk ja arrin dot sepse arrestimet janë të vazhdueshme. Cosa Nostra është dobësuar edhe pse vazhdon me zhvatjet. Përpiqet të realizojë ndonjë goditje me anë të punëve publike, të cilat tashmë nuk është se janë më të shpeshta.
ndërsa në fushën e lëndëve narkotike është zëvendësuar tërësisht nga Ndragheta Calabrese, e cila drejton trafikun e kokainës në Itali. Cosa Nostra ka humbur shumë fuqi, por sigurisht duhet kohë akoma. Unë mendoj që edhe politikisht, tashmë politikanët e kanë kuptuar që është e vështirë të kesh të bësh me Cosa Nostrën. Në kuptimin që është e rrezikshme sepse rrezikon të shkosh në burg dhe të humbësh edhe besueshmërinë politike. Nuk është më si dikur, kur politikanët Salvo Lima apo Andreotti mund të flirtonin lirshëm me mafian dhe nuk ndodhte asgjë. Përkundrazi, ishte një promovim politik. Sot jo, sot kohët kanë ndryshuar. Si chiude un'era, si chiude... Mbyllet një epokë, me vdekjen e Totorinës mbyllet një histori e masakrave. Problemi janë deklaratat që ne dëgjojmë këto ditë, është me të vërtet shkatruese të dëgjohet të flitet akoma për mafian dhe të dëgjosh që flitet për pasues të atij që do të marrë drejtimin, në vend që të flitet për një luftë të vërtet me mafian dhe të mbyllet një herë e mirë ky kapitull, është shkatëruese. Kjo tokë e mrekullueshme njihet edhe sot në të gjithë botën për mafian dhe kjo padyshim që nuk më pëlqen. Pjesa më e madhe e sicilianëve janë sicilianë të ndershëm që duan të lirohen nga ky kancer. Rina era un sanguinario, un braccio. Rina ishte një gjakatar, një krah i armatosur i komanduar nga shteti. Kur shteti urdhëroi të eliminoheshe Falcone, sepse nuk mund të vinë të më thonë mua që Rina, një çobandhish, një fshatar, mund të vendos në tunel poshtë autostradës, aq shumë eksploziv, dhe ta shpërthej në kohën eksakte kur kalon një makinë me shpejtësi 160 deri 180 km/h. Më thoni pak, si e llogariti Rina, një fshatar, këtë gjë? Ma shpjegoni, kush ishte ky inxhinier i shtetit? Ky xhenier i shtetit që përgatiti eksplozivin poshtë autostradës? Kush ishte ai që mbushi me eksploziv 126-ën e Borsellinos? Mafia? Lufta e mafias në fillim me saj e më pas me shtetin, la pas mbi 1000 viktima. Një prej tyre ishte edhe polici Antonino Agostino, i cili mbeti vrarë në derën e shtëpisë së tij së bashku me gruan më 5 gusht 1989. Agostino më datë 21 qershor të atij viti ishte pjesë e grupit që shmangu një atentat ndaj Giovanni Falcones duke zbuluar një çantë me 58 kallëp tritoli, por ende sot, 28 vjet më pas, nuk ka një përgjegjës për vrasjen e tij. Babai Vincenzo hedh dyshime se në vrasjen e të birit ishte i përfshirë shteti, i cili sipas tij bashkëpunonte me mafian. Sento il primo sparo. Dëgjoj të shtonën e parë si një goditje e mbytur. Pastaj dëgjoj një tjetër dhe një tjetër. Dëgjoj një zë që bërtet. Po më vrasin burrin. E kuptova që ishte zëri i nuses së djalit. Ngrihem për të dalë jashtë dhe shoh djalin tim, i cili hap derën, dhe unë parë se si plumbat hynin në trupin e djalit tim. Atu ishte nusja. Ai e tërhoqi dhe e shtyu brenda shtëpisë, duke hedhur në tokë për ta mbrojtur. Ai u çohet dhe u thot në fytyrë atyre që qellonin: "Unë e di se kush jeni." Ata të ndyrë i qellojnë një plumb në zemër. Ai u bie në tokë dhe zvarr donte të shkonte tek trupi të shoqit. Nusja, bashkë me një fqinj, e morën me urgjencë dhe e çuan në spital për të parë nëse mund të shpëtonte, por ishte e kotë. Vjen mjeku i turnit dhe prokurori dhe urdhërojnë që të bëhet kontrolli i trupit të djalit. Pasi i bëjnë kontrollin, i gjen një portofol dhe ma japin. Po ju mendoni që unë doja portofolin apo djalin tim? Ky ishte dhe gabimi im. Sepse e mora portofolin dhe e përplasa me forcë në mur dhe dolën shënimet që ishin brenda. Mua më kishin qetësuar dhe më kishin ulur në një karrige. E shihja ata që mblidhin letrat, ku njëra prej të cilave kishte të shkruajtur: "Nëse më ndodh gjë, shkoni kontrolloni brenda dollapit tim." Morën vajzën time më të vogël, sepse çelsat e shtëpisë së Ninos i morën tek çanta e nuses dhe i than: "Na shoqëro pak tek shtëpia ku banon vëlla yt." Hyn në shtëpi, bën kontroll dhe morën disa gjëra, por nuk na than asgjë. E pyeta vajzën dhe ajo më tha: "Babi nuk më treguan asgjë." Të parit që vinte e pyesja çfarë gjetët. Çfarë kishte shkruajtur djali im? Çfarë kishte në dollap? E të gjithë më rrihnin supet.
Në orët e para të mëngjesit, më dalin përpara dy persona dhe më thonë: "Ky është drejtori i policisë së shtetit dhe ky ministri i brendshëm." Po për çfarë arsye gjatë natës erdhën në Palermo dy drejtues të lartë të shtetit, si ministri i brendshëm, ashtu dhe drejtori i policisë për vdekjen e një policie dhe gruas së tij? Çfarë lexuan ata, për të cilën djali im druajse do të vriteshe? Çfarë kishte zbuluar djali im 21 qershorin e 1989-s, mbi atentatin e dështuar ndaj Giovanni Falcones me 58 kallëp dinamiti? Kush ja bëri këtë atentat Giovanni Falcones, i cili gjatë varrimit të djalit tim tha që ja detyronte jetën atyre dy arkivolve? Përse Giovanni Falcone i thot këto gjëra? Sepse ky atentat është bërë nga mendje të rafinuara dhe jaka të bardha. Fjalë të Falcones, mendje të rafinuara dhe jaka të bardha. Dhe vran djalin tim, një polic. E unë gjatë funeralit dhe homazheve që zgjatën 5 ditë, nuk doja të shkoja të lahesha nëse ata nuk më thonin të vërtetën. Nuk doja që të mbylleshe arkivoli, nuk doja që të bëhej varrimi. Më detyruan që të shkoja të ndërrohesha. Vesha një palë pantallona, sa për të thënë, dhe përpara se të mbylleshin arkivolet, u betova mbi trupin e djalit tim, nuses dhe fëmijës që kishte në bark, që nuk do prisja kur flokët dhe mjekrën, nëse nuk kam drejtësi dhe do di të vërtetën. Unë nuk kërkoj gjë tjetër. Kërkoj të vërtetën dhe drejtësinë. Por sot kjo e vërtet dhe drejtësi, pas 28 vitesh, nuk është se vjen lehtë. E kërkoj për brezat e rinj. La chiedo per la nuova generazione. Noi dobbiamo distinguere chi è la mafia e chi è lo Stato. Ne duhet të dallojmë kush është mafia dhe kush është shteti. Mafia është një shpikje e shtetit, sepse mafia e vërtet janë disa jaka të bardha, që sot janë të ulura në parlament. Ajo është mafia. Mafia sono alcune collette bianche che oggi siedono a Parlamento. Sepse mafia që ishte dikur, ajo rurale, ka mbaruar. Sepse është absurde që një person të mbetet në arrati për 40 vjet, 25 vjet siç janë shumë raste, dhe sot, me teknologjinë që është, ata mund të marrin vesh dhe çfarë jemi duke thënë. E gjithë kjo është një shfaqje që duan të bëjmë për luftën shtet-mafia. Nëse thonë shteti devijuar, unë jam dakord. Por nëse më thonë mafia kundër shtetit, mes tyre. Edhe për motrën e Giovanni Falcones, dyshimet e lidhjes mes politikës dhe mafias mbeten pa përgjigje. Pyetja për të cilën nuk morëm përgjigje është ajo që mund të na e thoshte Rina, por që tash më ka vdekur, është ajo e lidhjeve të mundshme mes mafias, politikës, pjesëve të devijuara të shtetit nëse ishin. Shumetues kanë hedhur dyshime se këto lidhje ishin, por të sigurta dhe prova nuk kemi. Unë nuk mund të them kur lidhje mes shtetit dhe mafias, sepse shteti jemi të gjithë ne, por segmentet të devijuara të shtetit ose disa organizata që kishin interesa bashkë me mafian që mund të jepnin fund punës së Giovannit. Porre fine al lavoro di Giovanni. Në fillim të viteve 80, duke parë forcën gjithnjëja më në rritje të mafias, drejtuesi i prokurorisë së Palermos, Rocco Chinici, i cili do të vritej më pas nga mafia, vendosi të ngrejë një grup të posaçëm për ta hetuar, i cili u pagëzua me emrin Pool Antimafia. Puna e nisur nga Chinici do të vijojë nga prokurori Antonino Caponetto. Pjesë e këtij grupi ishin disa ndërhetuesit më me emër të Sicilisë, mes tyre Giovanni Falcone, Paolo Borsellino e Giuseppe Di Lello. Ja si e kujtojnë ky i fundit fillimin e punës së këtij grupi që do çonte në finalizimin e hetimit për Maxi Procesun,
i cili gjykoi 475 mafioz e ku u dhanë 19 burgime të përjetshme dhe 2665 vite burgim. Così anche Caponetto disse: ma perché non prendiamo tutti i processi di mafia? Caponetto tha, pse nuk marrim të gjitha proceset e mafjas dhe t'i vendosim në një proces të vetëm, dhe më pas hetimet ja besojmë atyre që po merren me këto procese. Dhe në ato momente, me procese që kishin të bënin me mafian, po merreshe Falcone, Borsellino, unë dhe Guarnota. Na vuri bashk dhe lindi Pul. Por çfarë ishte Pul? Ishte një shpikje e madhe, sepse në atë kohë ne ishim gjyqtar instruktor dhe secili kishte çështjen e tij dhe ishte zoti i saj. Praktikisht i shkëputur nga të tjerët, por në fakt ishin ngjarje që ishin shumë të lidhura me njëra tjetrën. Ishin vrasje të bëra për të goditur ose ndonjë të penduar ose ndonjë familjar, ose grabitje të bëra për të financuar trafikun e lëndëve narkotike. Ishin të gjitha ngjarje shumë të lidhura mes tyre. E kështu nisi që të arsyetonin bashk se cilat ishin pikat e përbashkëta. Kështu lindi Pul Antimafia. Më pas puna vazhdoi dhe u bën hetime edhe më të centralizuara, por mbi të gjitha nisën të verifikoheshin provat, sepse në atë kohë thuaj që mafia ishte e panjohur. Por në fakt, mafia është si të gjitha organizatat kriminale dhe linte shumë prova, veçanërisht në banka. Ishte pak a shumë si veza e Kolombit. Nisëm të hetonim mbi bankat ku kishte prova të shumta të mafiozëve. Nisëm të hetonim edhe bankat jashtë ku patëm një bashkëpunim shumë të madh edhe me FBI-n, veçanërisht nga Zvicra, por edhe nga autoritetet të tjera. Pra ishte ky angazhim i madh i shtetit, i cili në fakt i gjeti të papragatitur mafiozët, të cilët nuk prisnin këtë angazhim të shtetit. Loro non si aspettavano che ci fosse questo impegno dello Stato. Ma è stato sventurato, signor Presidente. Ci giuro in parola mia, sventurato è stato. Io voglio essere interrogato, ma non c'è presente il mio avvocato, che sarebbe il signor Felice. Io non condivido più quella struttura a cui io appartenevo. Quindi non sono un pentito. Ricordo che l'ordinanza di rinvio a giudizio era di 40 volumi. Më kujtohet që kërkesa për gjykim ishte rreth 40-42 dosje. Ishte një punë shumë e madhe dhe ishte hera e parë që mafia shkonte në gjykim me të vërtetë. Duhet të themi që në të shkuarën nuk kishte instrumente, as legislative, ishte vetëm organizata kriminale që kishte dënime shumë të ulta. Kur u vran Latore dhe Lakeza, u votua ligji i ri i 416 bis, një ligj që dallonte organizatën kriminale, rriste dënimet në mënyrë të ndjeshme dhe aty gjyqtarët patën një instrument më shumë për të reaguar. Për më shumë, ligji autorizonte edhe sekuestrimin, edhe konfiskimin e pronave të vëna në mënyrë të paligjshme. Kështu që nga njëra anë mafia shkonte në burg dhe nga ana tjetër humbiste pasuritë e saj. Per cui la mafia da un lato andava in galera, dall'altro perdeva i suoi beni. Për herë të parë, kamera një televizioni shqiptar hyn në bunkerin ku Giovanni Falcone dhe Paolo Borsellino punuan për shumë vite. Tashmë ky bunker është kthyer në një muze. E ciceroni i tij është Giovanni Paparkuri, bashkëpunëtori i Falcones dhe Borsellinos. Tutto quello che vedete è tutto originale, tutto. E gjitha ajo që shihni është origjinale. Disa gjëra i kam mbrojtur unë, disa të tjera kolegët e tij, disa familjarët. Alcune cose hanno portato i suoi colleghi e familiari. Questa ecco la banca dati del dottore. Kjo është baza e të dhënave, doktor Falcones. Ai mbante shënime çdo gjë me shkrim dore dhe ky është shkrimi i tij origjinal. Aq shumë i pëlqente shkrimi me dorë, saqë dhe deklarimet e Tommaso Buscetës, që janë 408 faqe, janë të shkruara të gjitha prej tij. Sono 408 pagine scritte da dottore Falcone tutte a mano, sì. Un altro documento importante è quello. Një tjetër dokument i rëndësishëm është ai. Ky është raporti i famshëm 361 me të cilin nisi dhe Maxi Processo. Kjo ishte përgjigja për ato 1000 vrasje që ndodhen në Palermo. 1000 omicidi che c'erano stati a Palermo.
Qua non si lavorava soltanto, c'erano anche momenti di gioia. Këtu nuk punohej vetëm. Kishte edhe momente gëzimi dhe momentet e gëzimit lidheshin me patat, pasi doktor Falcone kishte një koleksion të tyre. Kur ai largohej nga zyra dhe ikte me shërbim për 2 ose 3 ditë, këtu hynte fshehurazi një hajdut. Ky hajdut ishte doktori Borsellino. Ai I fshihte një patë dhe në vend të saj I linte një letër. Nëse do ta gjesh patën, duhet të paguash 5.000 lireta. Kur Falcone kthehej, I bërtiste me shaka. Paolo mos na lodh, më sill patën. Por Paolo e ftonte të kërkonte. Ndonjëherë ja fshihte edhe brenda kasafortës, madje I fshihte edhe çelsin e kasafortës. Ci voleva aprire questa cassaforte che c'era sempre la chiave appesa, comunque gli nascondeva pure la chiave. Si parla adesso del metodo Falcone. Sot flitet për metodën Falcone. Është një metodë e thjeshtë, ajo e të ndjekurit të gjurmëve të parave. La traccia del denaro qual era? Në atë kohë përdoreshin shumë çeqet bankare, ndërsa tani ka shumë mënyra të tjera. Adesso si usano bonifici o cose varie. Doktor Falcone ndiqte çekun ose derdhjen e parave në bank apo çdo mënyrë tjetër dhe zbulonte nëse ishte e ligjshme apo e paligjshme. Mafiozi që bën burgim të përjetshëm apo 20-30 vjet, burgu për të nuk ka asnjë rëndësie, nuk I rëndon fare, por nëse I prek pasurinë, atëherë ai është një njeri I vdekur, sepse paraja bën pushtetin. È un uomo morto perché il denaro fa il potere. Questa invece è l'ufficio del dottore Borsellino. Kurse kjo është zyra e doktorit Borsellino. Siç e sheh, nuk është elegante si edhe ajo e doktorit Falcone, sepse elegancën e këtyre zyrave nuk ja jepnin në orën ditë, por personat që rrinin këtu. Ata ishin prokuror shumë të mirë, por ishin njerëz normal, si ne. Kishin familjet e tyre, të metat dhe defektet e tyre. Loro pregi, loro difetti. E la loro vita è passata qua. Jeta e tyre kaloi këtu, por mund t'ju siguroj që ishte e qetë, sepse nuk arrestonin njerëz për qejf, ose sepse kishin inat dikë. Arrestonin njerëz të këqij dhe vetëm nëse kishte prova dhe ballafaqime. Mua më kujtohet një rast me doktor Borsellinon, kur po diskutonin për të arrestuar disa persona, e më thotë, unë preferoj më mirë të mbaj një fajtor të lirë, se sa të arrestoj një të pafajshëm. Fuori che un innocente dentro. Historia e mafias siciliane na mëson se krimi u forcua vetëm kur mafia u lidh me politikën. E cu ci portò a Roma? Ah, chi ce li ha portati, Vote? In questi anni ce li siamo allevati come I picciritti. Salvatore Riina, arrestato ieri. Kur shteti vendosi ta luftojë seriozisht, kokët e krimit ranë një pas një, të mbyllur në qeli, në fundin më të palavdishëm që mund të kishin menduar. Me maksi procesin u mbyll historia e Salvatore Riinës dhe pjesës më gjekatare të Koza Nostrës. Por teksa Riina varrosej, në Sicili diskutohen nën zë se kush do të ishte pasuesi. Kupola e mafjes, e cila nuk është mbledhur prej së paku 25 vitesh, pritet të rimblidhet për të vendosur emrin e ri. Ka nga ata që mendojnë që kjo gjë nuk I duhet Koza Nostrës, pasi një mbledhje e tillë mund të rrezikonte arrestimin e të gjithë krerëve të familjeve. Por e sigurt është që në një formë në një tjetër do të zgjidhet se kush do të drejtojë Koza Nostrën. Dhe njeriu më I përfolur prej vitesh është ky. Për Matteo Messina Denaron, policia ka vetëm këtë foto. Një foto e viteve 80. Vitet e fundit, policia italiane gjeneroi përmes kompjuterit një tjetër imazh se si mund të jetë sot Matteo Messina Denaro. Por, po aq e sigurt është që bashkë me tentativën për ngritje të Koza Nostrës, do të jenë dhe përpjekjet e shtetit dhe të prokurorëve të guximshëm si Falcone e Borsellino për ta rrëzuar atë. Lufta vazhdon.